është një qytetar që personalisht ka një biznes të vogël, por që penat e ti janë ulur që prej ditës së parë të shpallis e emergjensës nga COVID-19. Tregohet i kujdesshëm dhe ruan distancën sa herë është i detyruar të shkojë në market apo në dyqanet e frutaperimeve. Po, pa tjetër, duhet ruajtur distanca. Ne takojmë pasi bën pazarin dhe na rrëfen se është në ditë të vështira, pasi ka fatura për të paguar, ndërsa biznesi i tij qëndron i mbyllur. Kam biznes, po e kam mbyllur. Vera 2 javë. Sa vështirë është kjo situata aktuale? Po, e vështirë sepse qiraja hecën dhe duhet paguar, pavarësisht shpenzimeve të tjera që kemi ditore. Biznesi është ajo që mban te familjen tua? Po, patjetër, biznesi. Vetëm të ardhurat ato. Vetëm ato. Tani është mbyllur. Kur e pyet se sa mund të vazhdojë në këtë situatë, ai ngresupet dhe thot se do ja dal për 2-3 muaj. Sa muaj mund të vazhdoni ju duke paguar ndërkohë që nuk po punon? Po, tani varet në sa muaj do zgjatet edhe ky virus. Besoj 2 muaj, 3 muaj. Pastaj është në prag falimentimi. Keni frikë falimentimit? Po, pa tjetër që kemi frikë, situata është e vështirë. Ka një kërkesë të qartë dhe direkte edhe për qeverinë. Po, të bëj të ditur një ndihmë financiare të vogël, qoftë për çdo biznes, pakën sa ta kalojmë këtë periudhë. Heqja taksave, mos pagesa qira? Po, pa tjetër, siguracionet.